sot do të filloni me terapi, edhe nuk guxoni me ndërprej. Do t'ju kontrolloj secilin çdo ditë. A e din që edhe na i det martona të qes çaj? Haj thujem që jam i trash. Thujem që jam i trash. Thujem po du me ni, thujem që jam i trash. Thuj. Je i trash. Edhe akum shtu dhe pak e ditë cena, vëdhe në është një farbime shumë e bukur, shtu me pavesht dhe kje prurse. Ju lutem e në njëherë paret mu mos mi përmeni. Nuk shajte mu për pare. Qere beki? Qere beki që është kesh, e? Njufta që obe ka sa mu i ka brit ma 5 komat. Këtu kesh ka lujt njëri për me me. A din që i kaj, kru të thej? Ma, ma, me që ka... A din! Ma, lillal, që të thëm? Shurë të urë për thëm? Ma, flutur o plum, o për mbi hava, o për mbi havare. O gu... Me, me, me.